Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Ja pëse shkaktohet barku i fryr dhe si të alergoni për 24 orë. Nëse barku juaj është vazhdimisht i fryr, kjo mund të jetë si pasoj e shprejive të ushqimit. Pini më shumë mui dhe ushtroni nëse doni, largimin e gazit të mbledhur. Abdomeni është më i prirë nda inflamacionit se sa që pjesë tjetër e trupit. Edhe pse ky problem nuk është serios, a i mund të shoqërojt me dhimbje, gaz ose konstipacion. Shkacet kryesore të fryrje së barkut janë Sindroma premenstruale. Gjatë periudës para-menstruale, organizmi i femrës Zvogëlon prodhimin e prosta, gladineve, që qonë deri në mbajtjen e ujt në, në organizëm, respektivisht e fryrja e barku dhe gjinjëve. Gazi ngellur brënda Gazi i mbetur në bark kërkon rrug për të dal jashtë. Gazi formohet gjatë tretjes dhe kërkon ko që të dal jashtë. Stili pasiv i jetës Mbatja e sastive të tepërta në organizëm shëqëron stilin pastiv të jetës. Kjo mund të paracitet edhe si pastoj e mungesës së ushtrimeve apo kur nuk pini sa duhet uj. Mos toleranca e ushqimit Shka ku kryesor është mos toleranca në laktoz, e cila paracitet kur organismi nuk prodhon sa duhet enzimen laktaz. Qëregullimet hormonale Kur uji të akumulohet në këmbë ose në pjesën e me të abdomenit, atëherë një gjë e tillë mund të shkaktohet nga sëmundjet e mëlçisë, veshkave apo zemrës. Marrja e disa ilaçeve mund të shkaktojnë ndryshime hormonale dhe shtim në peshë. Ka edhe shkaktar të tjerë të fryrjes së barkut si ngrënia tepër e shpeshtë dhe gëlltitja e ajrit gjatë frymëmarrjes së të, të tjerë. Ja disa këshilla të cilat mund t'ju ndihmojnë. Zvogëloni marrjen e natriumit. Pini të paktën 2 litra ujë në ditë. Pini lëngje natyrore dhe jo pije të gazuara. Evitoni marrjen e laksativëve, me që ata mund të shkaktojnë varësi dhe diare. Hani nga dal dhe përtypeni mirë ushqimin. Largojeni stresin me që ai mund të shkaktojë mbetje të ujit. Eviton një ushqimi që shkaktojnë lirimin e gazdrave si që shkarchofi. Për shëmbull, konsumoni një jogurt natyror me qëllim të balancimit të florës tuaj të zorëve. Bëni analizat për mos tolerancë ndaj ushqimeve. Zëvëndësoni ushqimet e ndaluara me alternative më të shëndechme. Për shëmbull, qumështin e lopës zëvëndësojni me qumësht bajame. Për kujdesën e që të hani mjaft fibra gjdo dit. Përfshini më shumë pem dhe perime të freskëta. Ushtroni që të nëzirni sasin e duhur të gazit nga organizmi. Mund të bëni edhe masaj të lejt. Hani më pak ushqime të fërguara. Ushqimin tuaj më të mirë është që ta zdjeni mundëstisht në avull. Përca këtoni dritat integrale në vënd të ushqimeve të përpunuara apo të proceduara. Barku i fryrë mund të fshe këto tre probleme serioze. 10 dirë në 30 popullësis vuan nga fryrja. Probleme me tretjen, menstruacionet, kapslëku, allergjit ushqimore, janë shkaqet më të zdakonshme të fryërjes dhe zdakonisht janë të përkoshme. Si do qoftë nëse bëhet kronike, atëherë mund të jetë një shenje diçkaje më problematike. Në këtë artikull në dëshirojmë të tërheqim vë mëndjen të uaj për gjasht probleme shqetës të uese që mund të bëjnë të ndiheni të fryrë. Nëse fryërja bëhet kronike, ju këshilojmë të shihni një mjekë, dhe të mos filoni as një trajtim vet. Infekcion i traktit urinar Një infekcion i traktit urinar mund të bëjt të nëziton një shpesh për në banjë. Ndo një madje mund të bëjt që personit të ndjehet si duhet të përdor për sëri banjën me një herë të ketë përfunduar. Mund të ndjehet si presion në barkë, dhimbje ose fryerje. Ju gjithashtu mund të përjetoni ethe të dridhura, të përzira dhe të vila. Gjakderdje gjithashtu mund të shkaktohen nga infekcionet të rënda në veshka. Së mundje të mëlqist Së mundja e mëlqist e cila mund të shkaktojnë nga përdërimit e për tja alkolit, hepatitit së ose kanceri mund të qojnë në grumbullimin e lëngjeve dhe të shkaktoj fryërje. Nëse fryrëja është kaktuar për shkak të një problemi në mëlqi, atëherë ju gjithashtu do të ndiheni të lodhur, ju kryohen shenja letë ose mund të stëmureni me verdhës. Nëse ky është rasti, duhet të kontaktoni me një herë me një mjek. Sëmundja mundja inflamatore e zorëve Sëmundja mundja inflamatore e zorëve është një gjëndje inflamatore që prekë kërëstisht të zorën e trash dhe zorën e holë. Kjo mund të shkaktoj diare, dhimbje barku dhe madje dhe fryerje. Hulumtimet kanë të reguar që njërzit me së mundin e kronit kanë më shumë gjasa të jenë intolerant dhe laktozës. Intoleranca nda i laktozës mund të shkaktoj formacion e gazit të cilat më pas qoj në fryrje. Keni bark të fryr, por jo nëse konsumoni këtë fruta. Fryrja e barkut është shpasoj e problemeve të funksionimit të zorëve. Dhe si pas të djuezve, një në djetë persona vuan nga kjo problemi bezdishëm. Një ndër këshillat e para që japin specialistët për të ullur fryrjen e barkut, është që nëse nuk eliminoni, leminoni do të ushime dhe pjet me gaz që e shkaktojnë atë, mundoni të përfshini në regjimin të ajushqimor këto fruta. Agrumet Kemi hyrë zyrtarisht në stinën e agrumeve, kështu që mos t'i largoni për as një qas nga tryeza, sidomos portokallin dhe qitron. Këto dy fruta ka në përmbajtjen e tyre rreth 90% duj dhe janë një dalet për të qelmuar organismin dhe shfryrë barkun. Avokadoja Shpesh her, fryërja e barkut shkaktohet sti pastoj e trejtjes së keqe dhe intolerancës ndaj disa përbërzve të caktuar. Enzimat e stomakut nuk arrin të kryen ashtu si gjduhet funksionin e tyre dhe sti pastoj ke një fryërje barku dhe gazdra. Avokadoja përmbar një enzim të quajtur lipasi e cila tret i ndyrat e stomakut. Ananasi. Mjekët nutricionistër komandojnë që të konsumoni sa më shumë frutin egzotik që vjen nga Amerika e Largët. Ajo që nuk dini është se ananasi përmban bromelin, e cila është një enzim digestive që shpërbën proteinat që gjenden në stomak. Molla. Një ndër përbërësit kryesor të mollës është pektina e cila përveç në djestisë të ngopjes, eliminon lëngjët e pa nga organizmi dhe redukton fryërjen dhe inflamimin e stomakut. Kivi Një stojë si agrumet, edhe kivi është fruti tjetër i stinës që duhet të përfshini në regjimin ushqimor të përdiqëm. Kivi është një ndërpurimet më të mira të vitaminës C. Kjo e fundit ka aftës tin të eliminojë, thua e se një të tretën e dhjambit në organizëm dhe të ullë inflamimin e stomakut. Gjithashtu sugjerohet që të pini qaj gjingëri. Gjingëri është i mrekullueshëm për të eliminuar fryerjet. Qaj gjingëri të është i shkëllqyër për të shtuar dietës i domos nëse fryerjet e barkut i ke kronike. Nëse shia e qaj të gjingëri të duket pak e fort, atëherë shto disa pika limoni, për të bërshien pak më të but. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu, të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!